Në një intervist ekskluzive për ATV-n, administratorja USAID-it dhe antarja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara Samantha Power jep perspektivën e Washingtonit për dialogun Kosovë-Serbi. Power ju përgjigjet pyetjeve të Leart Hoxhës. Pse është urgjencë themelimi i asociacionit? A e përjashton administrata Biden shkëmbimin e territoreve? A mund të dalë asociacioni jashtë pushtetutës? A ndryshon qëndrimi amerikan për njohje reciproke dhe temat të tjera të rëndësishme? Sot në orën 17:30 në ATV, intervist ekskluzive me Samantha Power, administratore e USAID.